mirë apo jo mirë që Kosova nuk është pjesë agendës zyrtare të diskutimeve në samitin e sotëm të NATO-s? Nëse flasim për çështjet e sigurisë, konsideroj që nuk është mirë që nuk kemi pjesë e diskutimeve, por nëse flasim për partneritetin për paqe, do duhej që edhe Kosova të trajtohet seriozisht nga ana e NATO-s në kuadër të diskutimeve për çështjet e ndikimeve që ka Federata Ruse në Ballkanin Perëndimor dhe tendencat ko pas koshme që ta destabilizoj edhe Kosovën për mes pjesës së veriut. Po, por që të shkonte te kjo pik, besoj se Kosova nuk është në pozitën më të mirë të marrëdhënieve me aleatët, sepse ata që përgjithsisht janë garantët, kanë qenë në rastin e Shqipërisë, Maqedonisë, Kroacisë, kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata e kanë bërë të qartë se nuk do të ndërmarrin hapa të tillë, përderisa zoti Kurti nuk do ta dëgjojë fjalën e tyre. Unë besoj që situata do të rikthehet ashtu siç ka qenë dhe duke që kjo javë është vendimtare në drejtim të adresimit të kërkesave të komunitetit ndërkombëtar për çështjen e veriut. Dhe me sa unë kam kuptu, ka lëvizje të diplomacisë në drejtim të organizimit të teknikaliteteve sa i përket zgjedhjeve të parakoshme në veri. Kjo përplasje ishte momentale dhe konsideroj se kjo ishte edhe përplasje mes të aleatëve, mes të miqve dhe jo në mes të kundështarve me NATO-n ose me komunitetin ndërkombëtar për faktin e vetëm se Kosova nuk ka aleancë tjetër, nuk ka partner tjetër përpos aleancës veri atlantike. Çfarë mendon se do të ndodhë, Gazmir? Nisur edhe nga ato deklarata të djeshme të cilët kishte një gjuhë krejtë ndryshme nga gjithë ato që kemi mësuar në javët e fundit në takimin mes Lajçake dhe Bislimit, të dy folën për hapat që kanë rënë dakord për të shtensionuar situatën në veriun e Kosovës. Çfarë mendon se janë këto hapa? Unë thashë që nga java kaluar unë kam pa një dritare të hapur, një mundësi e mirë, edhe 4 pikshi kryeministit Kurti për mua, ua kam thënë edhe juve, ishte një sinjal që po shkohet drejt zhbllokimit të situatës në veri, sepse në atë 4 pikshin nuk ishte më ajo kërkesa rezistuese e Kosovës sa i përket forcave policore ose uljes së numrit të prezencës së policëve të Kosovës, dhe ishte një tolerancë treguar nga ana e Kosovës për të gjetur zgjidhje të ndërtuara ndryshe. Jo, unë mendoj që samiti i fundit i Bashkimit Evropian ku diskutua edhe për Kosovën ka qenë një samit ku edhe vetë ndërmjetësit e kanë parë që mbrana shteteve anëtare të Bashkimit Evropian nuk janë të gjithë në të njëjtën linje me zyren e Lajçak ose të Borelit, karshi masave që u vendosën vetëm ndaj Kosovës. Dhe këtu është raportuar nga disa mediume që Gjermania, po ashtu edhe Luksemburgu, kanë qenë të ashpra në drejtim të zyres e Borelit, sepse kanë qenë të njanshën me sankcione. E kuptaj. Për faktin se të dyja palët kanë bërë gabime në drejtim të dialogut të Brazilit. Por më e forta duket se ka qenë Kroacia, vend me të cilin, çuditërisht, as Shqipëria dhe as Kosova nuk është se kanë një partneritet të fortë, duhet thënë. Ne nuk kemi asnjë diskutim, asnjë çështje problematike, por nuk kemi atë marrëdhënien që ndoshta mund të përfitonim shumë edhe për shkak të historisë që Kroacia ka pasur në të shkuarën me Serbinë. Kosova ka një lidhje të veçantë me kombin kroat, shtetin kroat, sepse ne kemi pas shumë shqiptarë dhe Amerika e ka me popullin kosovar, po flasim për qeveritë. Po, për kroatët është një lidhje veçantë sepse ka shumë shqiptarë Kosovës që kanë luftuar në anën e kroatëve gjatë luftës së Kroacisë. Kemi pas edhe shumë general shqiptarë që më vonë janë bërë general të ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe ekziston një farë lidhje veçantë. Ekziston një farë lidhje e veçantë, po sidomos me këtë koalicion qeverisës në Kroaci, si që është partia HDZ, që është parti trashëgimtare e luftës në Kroaci. Por pajtohu me juve që nuk kemi partneritet strategjik me shtetin Kroat, që do duhet ta kishim edhe si Kosovë, por edhe si Shqipëri, por duket që Kroacia në momente kritike, jo vetëm tani, por edhe në kaluarën në dialog, ka luajtur
një rol të rëndësishëm. Tash ta shohim se a mos do të jetë kryeministri aktual kroat pasuesi Borrellit në të ardhmen e afër që po flitet shumë në disa çarçe. Ka mundësi që Plenković mund të jetë kandidat serioz për ta drejtuar politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian. Kjo do të ishte interesante për Ballkanin Perëndimor, për shkak të rolit të Kroacisë në disa momente kritike që ka luajtur tradicionalisht. Por kjo automatikisht çon edhe në një vëmendje shtes ekstra të Bashkimit Evropian tek Ballkani. Se ndryshe absolutisht. Po Bashkimi Evropian kishte një kohë gjatë që harroi Ballkanin, nuk u mor me Ballkanin dhe për një moment vendosi një moratorium sa i përket zgjerimit të vetë Bashkimit Evropian dhe këtu së pari targetohesh shtetet e Ballkanit Perëndimor që punonin shumë që një ditë të bëheshin anëtar dhe një moment erdhi lajmi që BE-ja nuk do të hapet, nuk do të zgjerohet, andaj unë mendoj që është kruciale, sidomos pas zhvillimet në Ukrainë, që Ballkani Perëndimor, ashtu siç është diskutuar edhe vitin e kaluar, ndoshta nuk e Gjermania ka pasur një ide të tillë, që ndoshta të gjashtë shtetet së bashku të hyjnë në një moment caktuar brenda Bashkimit Evropian, për shkak të kompleksitetit dhe për shkak të problemeve që kemi me njëra tjetrën si shtete të veçanta. Vetëm Shqipëria s'ka probleme, se kufizohet me shqiptar. Nuk ka probleme se Shqipëria është antare e NATO-s, Maqedonia është antare e NATO-s, Malizi po ashtu është antare e NATO-s. Maqedonia është antare e NATO-s, po Bullgaria po e bllokon për rrugën evropiane, kështu që nuk do të thot asgjë. Po, në aspektin bilateral, me sa kam kuptuar, Shqipëria nuk ka probleme me shtetet që janë antare të Bashkimit Evropian. Kishte probleme me Mbretërinë e Bashkuar, po ajo tashmë nuk është antare e BE-s për shkak të migracionit. Por besoj që Shqipëria do të arrijë të tekaloj këto problemet e shtetit ligjor edhe të ecë më shpejt drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Edhe çfarë po ndodh me përgjimet në Kosovë? Kemi dëgjuar, kemi parë. Këto përgjime ka kohë që janë folur. Ka kohë që janë folur për përgjime ose diskutime të tilla. Mu po më shqetëson fakti se gjithë burrat e Kosovës janë duke sulmuar një grua. Dhe sulmi ndaj zonës Kosari është që një kohë të gjatë, unë tash nuk po du të bëj avokatin e saj, por po më shqetson si fakt gjinor, si problem gjinor, sepse zonën Kosari janë duke sulmuar me vite të tëra, dhe kjo për gratë dhe vajzat që dëshirojnë të mirën më politikë në të ardhmen, nuk është sinjali mirë, nuk është mesazhi mirë, sepse po sulmohet një grua e vetme. Mos harroni, ne kemi pas një apel. Po sulmohet një grua apo për mesaj po sulmohet kryeministri i Kosovës dhe qasja që ai ka pasur për para arsit e ti në raport me listën serbe apo eksponent të tjerë serb në veri të Kosovës? Unë momentalisht jam i shqetësuar për sulmin ndaj një gruaje, ndaj një zonje që është gjatë në politikë dhe askush nuk flet për kapërcimet politike që bëjnë liderët burra, që ndrojnë kajet e partive, por gjithë sulmojnë një grua që ka ndruar mbrëna 10 vjeçarit partneritetet publike. Ne po harrojmë për shembull, Lidha Demokratike ka qenë armisi të përhershme me Partinë Demokratike, por një moment e zgjodhi Hashim Thashin për president të Republikës së Kosovës. Ose neve kemi pasur konflikt politik mes tri partive që vinë nga ish ushtria shtrirtare dhe në një moment ato themeluan një koalicion si quaj atëre koalicionin PAN, Partia Demokratike, Nisma për Kosovën dhe Alianca për Armërinë e Kosovës, dhe askush nuk sulmon të këto ndryshimit e kajeve politike ose të preferenca ose të koalicionin në Renatës, po qëtëmon e sulmoj një grua pse se unë mendoj që është më letë ta sulmosh një grua, së të sa një burë dhe kishin sa musafën që me nëzim lodhe i votat për të bërë Hashim Thashin president, dhe askush nuk e sulmoj, është për mendimin tim është gabim që po ndodhë, sepse në të ardhmen po krijon një rast shumë keq për gratë dhe vajzat që dëshojnë të hyjnë në politikë. Po, e vërtet është, por atë që farë, atë ka bërë edhe zoti Kurti kur ishte në opozitë, nuk është se ka qenë, i ka përdorë rastet të tila, ka sulmuar deri me gaz do cilë, se dim që ka ndodhur, nuk ka kursyër burra, zgra, kështu që mos po i kthehet. Jo, unë nuk e di që ka sulmu gra që janë marrë, ashtu ne kemi shumë pak gra që janë vendimarë, se fatkesisht,
Edhe zona Kosari nuk është vetëm një grua kukull aty, siç mund të kenë në disa qeveri ministre që mund të jenë vetëm kukulla, por zona Kosari ka një rol shumë të rëndësishëm sepse ka në menaxhim një grup të madh parlamentar në historinë e Kosovës. Është grupi më i madh që kemi në parlamentin e Kosovës dhe me një farë lloj laramanie të shumë deputetëve nga grupe dhe individ dhe orientime të ndryshme sociale në Kosovë. E këtë në kam së shqirë. E E kuptoj. dyta, për këto përgjime, është folur gati që 6 muaj, dhe nuk ishte diçka e re për shoqërinë kosovare, ose për ne që e njohim, Sigurisht, po. ose që Mirë, përcjellim interesante është politikën. nga dolën, si dolën, bisedat që janë zhvilluar aty, për te faktit kush i bëri, por... Këtë të duhej të kishte një investigim serioz, sepse, sinqerisht, Investigim nga diçka e Prokuroria e Kosovës. tillë absolutisht dhe për të parë se kush po dëshon të shantazhojë, çfarë do lloj politikani në Kosovë. Kur u paralajmërua edhe një skandal gjatë vikendit nga një portal lajmësh në Kosovë, unë sinqerisht prisja që do të goditë të qeveria për ndonjë tender të madh ose ndonjë investim kapital, por lajmet e tilla për mua e kanë edhe një shqetësim tjetër. Mos po dëmtohet shumë gazetaria ulumtuese në Kosovë dhe mos po ulet besimi i opinionit ndaj gazetarisë ulumtuese kur kemi kësi lloj zbulime që Tani, nuk se po gjithmonë faji zbulojnë mbetet asnjëherë. gazetarisë, gazetaria këtë ka. Çështja është kush i ka përgjuar, kush i ka çuar ato përgjime tek media. Kam përshtypjen kjo është Absolutisht. Dhe si po pyetja përdoret? kryesore dhe e dyta pastaj, domethënë, edhe komunikimi që të komunikosh për veteranët, nëse janë gjithmonë të vërteta apo jo, se nuk po marr me Radojçiç apo me zyrtar të tjerë për veteranët apo për çështje të tjera, ndërkohë që gjatë gjithë kohës e ke mbajtur si kaq që ne me kriminalët serb nuk kemi marrveshje, kriminalët janë ulur me qeveritë, me kryeministrat e mëparshëm. Kanë qenë këto deklarata të ardhura rëndom nga vetëvendosja, po Kjo them të është, gjitha këto po. përjashtuar se kush ka qenë. Absolutisht jam plotësisht dakord se në Shqipëri dhe në Kosovë është më kollaj të sulmosh një grua se sa burrat. Kjo është ajo e dyta që ndesha të them. Është shqetësuese nëse konfirmohet që këto përgjime janë autentike dhe nuk janë deformuar gjatë publikimit, sepse ne kemi pas rastin edhe me aferën Pronto, e kemi kuptuar vitin e kaluar nga një media tjetër e cila thot që edhe kur janë lëshuar ato përgjime kanë qenë selektive. Kjo është shumë shqetësuese dhe për këtë do duhet të vendosen një standard këtë vend, se nëse sinqerisht publikohen skandale ku ke shpërdoret buxheti i shtetit me miliona ose diskriminohen grupe të caktuara të popullsisë dhe prekin jetën tonë të përditshme, atëherë pse jo? Pse mos të, por jo të selektuara, jo të montuara, sa për të djegur një E politikan kuptoj. ose politikane dhe për të arritur mbështetje popullore. Besoni ose jo, me kauzën e Serbisë, asnjë parti politike nuk fiton në Kosovë. Sidomos opozita. Është, nëse opozita po tenton të ndërtojë një kauzë duke luftuar këtë mazhuranc me Serbinë dhe grupet kriminale, e kanë gabim sepse sondazhet e tyre po aqisin jo mirë situatën në teren. Edhe do duhet të reflektonin me këto sondazhe që i marrin të gjitha partitë në Kosovë që i bëjnë Janë njëkohësisht. paralajmëruar Andaj nuk për është kauzë e përgjime të mirë. tjera që do të dalin. Absolutisht, ta Nuk po shohim, vonon unë po du me besu që ti... prokuroria për të hetuar, për t'i parë, sepse ne jetojmë edhe në një kohë dezinformimi të madh për qëllime të ndryshme, aq më tepër në Kosovë që tashmë shqetësimi i interferencave të Rusisë, të Serbisë është shumë i madh. Nuk duhet që prokuroria të ndërhyjë, t'i shohë çfarë janë, të mbajnë përgjegjësi, kush ka përgjegjësi nëse janë, por edhe Po tash ne kemi një prokurori të lodhur, dhe pra të arsye ishte shumë e nevojshme një reformatim ose një reform e thellë në sistemin tonë të drejtësisë për të qenë aktuale, për të qenë e kohës dhe për të reaguar në momentet të caktuara dhe jo post festum pas ngjarjeve. Unë po shpresoj që prokuroria ka me adresu në kohë reale edhe këtë, por jam skeptik në këtë drejtim për shkak të kaluarës jo të mirë në performancën e tyre, ka shi shumë temave, sidomos edhe për pjesën veriore, prokuroria ka pas vënësa të mëdha edhe në këtë listën e këtyre kriminalëve që tashmë janë të identifikuar për problemet që kanë krijuar me vite në veri, por për mua
nëse konfirmohen dhe janë vërteta janë shqetësuese dhe dikush duhet t'ia përgjigjë për to. Falenderoj shumë, këtë që ishte me ne.